Përshëndetje gjithëve, atëherë jemi me një tjetër video, e cila është pothuajse e njëjtë me videon që kam publikuar në YouTube me max allocation që kam arritur në Funding Pips ose 300.000 dollar kapital. Atëherë në FTMO e njëjta gjë përsëri, e kam arritur për një afat kohë shumë të shkurtër, shkaku që kam përdorur strategjinë TAKFAK. Atëherë kam Për sa i përket FTMO kam arritur dhe këtu të bëjmë max allocation që është 400.000 dollar dhe janë këto dy accountet këtu do me thënë që janë të dyja 200.000 ishe në qëfë se shikoni dhe certifikata që i kam kaluar njërë nga accountet e kam kaluar në 12 prill dhe tjetrin e kam kaluar në 24 prill. Pra, ka qenë një periudhë shumë e shkurtër kohore. Shkaku që si tregtar nuk është se jam i zgjeruar shumë në tani nuk mund ta tregoj mënyrën se si kam kaluar këto sepse jam pothuajse dy faza të para dhe dy faza të dyta. Dhe në qoftë se i marr me radhë të gjitha tregtitë bëhet shumë e gjatë si video, po jam tregtar që nuk si themi nuk e zgjeroj pjesën e shikimit të çifteve. Pra, nuk është se shoh shumë çifte. Për shembull, këto dy akaunte mund t'i kem kaluar pra vetëm me Europoundin, EuroCF, çifte të qeta, por duke rrezikuar më shumë ashtu siç është dhe strategjia TAKFAK. Si që dim, jo shumë vete arrim pjesën që bëjnë max allocation ose që marrim shumicën e kapitalit në FTMO, si që kam bërë unë, dhe për një kohë të shkurtër, po ashtu tani t'ju tregoj dhe pjesën e certifikatës, që është certifikata, kjo është certifikata e cila tregon që ke bërë max allocation ose ke marrë maksimumin e kapitalit që mund të marrësh në FTMO. Dhe vetëm ndihem shumë okay sepse tani kam full kapital në një nga firmat ose firma më e mirë për pro firma. Pra, me pak fjalë ndihesh sigurt për sa i përket pro firmave, duke e ditur që i ke në pro firmën më të mirë të mundshme për momentin. Kështu që kjo ishte një video thjesht për ta publikuar unë në YouTube, ta kem si video, si arritje, po ashtu e njëta gjë si me Funding Pips. Kështu që në një periudhë shumë të shkurtër kohore janë kaluar të dyja challenge, janë marrë të dyja kapitale nga 200.000 të bashkë i bie 400.000 dollar, po ashtu dhe në Funding Pips arrita shumë shpejt pjesën e max allocation. Dhe duhet dini që jam një tregtar që kam arritur max allocation në Funding Pips dhe FTMO. Po besoj që ecën mirë edhe çdo kush mund të arrijë në momentin që ka standard, fokusohet vetëm në një strategji, fokusohet në një ose dy çifte, çdo kush mund të arrijë. Jo çdo kush mund të ketë mundësi që ta bëjë direkt llogarinë më të madhe që është 200.000, po mund ta filloj që nga 10.000 isha edhe me fitime mund të shkoj deri në 400.000. Kështu që janë gjëra që arrijen, janë gjëra që arrijen. Unë FTMO nuk e kisha provuar ndonjëherë, u bëra gati 2 vit me pro firma, u mora me My Forex Funds, The Fundi Trader, Nova Funding, to dhe FTMO nuk e përdora, nuk e kam provuar asnjëherë. Vetëm më pasi dhe Nova pati probleme, pashi duhet të kalonim një profirm serioze dhe kalova në FTMO. Duhet të kalosh faza, do me thënë të dyja fazat bashkë janë 15% të kapitalit që duhet bësh. Kam bërë 15% dy herë dhe tani jemi me maksimumin e kapitalit që mund të kemi në FTMO. Kështu që punoni, punoni, zgjidhni një strategji,
bëheni backtasting, ashtu si që kam bërë unë strategjin tak fak me ditë e natë radhazi. Dhe kjo është, pra kjo është mënyra se si mund të arrish deri në këtë pikën këtu. Kështu që kjo ishte një video informuese dhe një video plotësuese arritjeve të mia për të publikuar në YouTube. Ciao.